Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin informativ të mesditës. Operacioni Forca e Ligjit ka vijuar me punën në ditën e saj të dytë. Sot policia deklaroi se operacioni ka nisur kërkesat me shkrim për deklarimin e burimeve të pasurisë së dy subjekteve. Do të lidhemi tani me Andin Borën, kolegun ton. Përshëndetje Andi, për cilat subjekte bëhet fjalë? Monika, të përshëndes, subjekti i parë të cilit është dërguar kërkesa apo formulari për deklarimin e burimeve të pasurisë është Lulzim Berisha, 49 vjeç, i lindur dhe banues në qytetin e Durrësit. Sipas policisë, ai është drejtuesi i një grupi kriminal dhe autori i veprave penale, grupi strukturuar kriminal, trafikimi i lëndëve narkotike dhe pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Lulzim Berisha në vitin 2012 u dënua me burgim të përjetshëm nga gjykata e krimeve të rënda, por në vitin 2016 gjykata e apelit Durrës vendos lirimin e tij me kusht. Ndërsa subjekti i dytë, i cili është dërguar e njëjta kërkesë për deklarimin e burimit të pasurisë, është Ardian Çapja, 52 vjeç, banues në Elbasan, i arrestuar në flagrancë për vepra penale, vrasje e punonjësve të policisë e mbetur në tentativë dhe armëmbajtje pa leje. Sipas policisë, ky shtetas dyshohet si organizatori një sër vrasjesh të ndodhura në qytetin e Elbasanit për motive akmarrje. Po ashtu dyshohet se Çapja, së bashku me të afërm të tij, ka kryer vrasje me pagesë në periudhën 2009-2016. Duke qenë se këta dy individ tashmë janë pjesë e ligjit special, duhet që brenda 48 orëve të përgjigjen me shkrim në formularin që u ka dërguar operacioni Forca e Ligjit. Por se si do të veprohet më pas, bazuar në aktin normativ, le të ndjekim deklaratën e zëdhënëses të operacionit Forca e Ligjit. LB, 49 vjeç, lindur dhe banues në rrugën Adria, Durrës, drejtues i një grupi kriminal, autor i veprave penale, grup i strukturuar kriminal, trafikimi lëndëve narkotike, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Ky shtetas në vitin 2012 është dënuar me burgim të përjetshëm nga gjykata e krimeve të rënda dhe në vitin 2016 gjykata e apelit Durrës ka vendosur lirimin e tij me kusht. AÇ, 52 vjeç, i arrestuar në flagrancë për veprat penale, vrasja e punonjësve të policisë e mbetur në tentativë dhe armëmbajtja pa leje. Ky shtetas dyshohet si organizator i një sër vrasjesh të ndodhura në qytetin e Elbasanit për motive hakmarrjeje. Dyshohet se ky shtetas, së bashku me të afërm të tij, ka kryer vrasje me pagesë për periudhën 2009-2016. Si subjekt i ligjit special, këta individ duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjitha pyetjeve të OFL-s. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut, i cili brenda jo më shumë se 15 ditësh duhet të vlerësoj dosjen e përgatitur nga OFL-ja mbi aktivitetin kriminal të këtyre subjekteve, si dhe pasurinë e tyre. Andi Bora, të falenderoj për të rejat më të fundit, sigurisht zhvillime të tjera, nëse do të kemi, të qëndroni me ne të nderuar teleshikues dhe me Top News. Ndërkohë ecim më tej. Mbledhja e radhës e Këshillit Kombëtar të Integrimit u fokusua në luftën ndaj korrupsionit dhe për të dhënë sqarime ishin të ftuara ministret e Tilda Gjonaj dhe Anila Denaj. Për të mësuar më shumë detaje, shkojmë në kryesinë e kuvendit, ku është gazetari ynë Muhamet Veliu. Muhamet, përshëndetje, çfarë deklaruan në Këshill dy ministrat? Monika, në qendër të diskutimeve në Këshillin Kombëtar të Integrimit ishte pikërisht raporti e Transparency International për vitin 2019 që e rendit nivelin e korrupsionit të Shqipërisë disa shkallë më sipër. Ministrja e Drejtësisë Tilda Gjonaj tha se situata politike ndikojnë indeksin e lartë të korrupsionit 2019 në Transparency International. Në kapacitetet e koordinatores kombëtare kundra korrupsionit, zonja Gjonaj më pas ka shpjeguar një morim e masa të marra nga qeveria për sa i përket luftës për korrupsionit. Përpara Këshillit Kombëtar të Integrimit ka folur dhe Ministra e Ekonomisë dhe Financave Anila Denaj, e cila u shpreh se pjesa juridike nuk është e mjaftueshme për të luftuar korrupsionin. Ajo theksoi se ligji i fiskalizimit është një instrument ndihmues pikërisht në këtë luftë. Muhamet, ndalemi edhe në një zhvillim tjetër të sotëm, publikimin në fletorin zyrtare të ligjit për AKEP në lidhje me portalet. Çfarë ka ndodhur në një kohë kur ligji i portaleve ka mbërritur në Komisionin e Venecias për të marrë një opinion? Monika, Parlamenti rreth një muaj më parë miratoi dy ligje, një ligj i cili tenton të rregullojë mënyrën se si veprojnë portalet, por pikërisht ky ligj i miratuar u kthye nga presidenti i Republikës Ilir Meta
dhe më pas në seancën e shkuar në parlament u vendos mos diskutimi dekretit të presidentit për aq kohë sa pritet një opinion nga Komisioni i Venecias. Dhe ligji i dytë ka të bëjë me AKEP-in, i jep disa kompetenca të reja AKEP-it për sa i përket pikërisht të rregullimit të medias online. Dhe në ligjin e AKEP-it parashikohen vendosja e gjobave apo mbyllja e portaleve. Pikërisht ky ligj që ka hyrë në fletoren zyrtare nuk mund të zbatohet për aq kohë sa nuk është miratuar ligji tjetër për portalet, i cili i jep AMAS kompetencë për ngritjen e këshillit të ankesave, i cili merr vendim dhe më pas ja kalon AKEP. Thjesht është diçka procedurale dhe siç e thash, ligji për AKEP nuk mund të hyjë në veprim. Muhamet Veliu, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Kryesia e Kuvendit. Një person me precedent penal i cili ishte në ndjekje nga policia në disa qytete, shkaktoi një aksident në Elbasan. Si pasojë u lënduan 5 persona, ndër të cilët edhe një polis. Do të lidhemi tani me gazetarin ton Bruna Kërçuku, që është në vend ngjarje. Bruna, përshëndetje, si ka ndodhur ngjarja dhe si është gjendja e të plagosurve? Përshëndetje, ka qenë një ngjarje e denjë për skenare filmash, ajo që ka ndodhur mëngjesin e sotëm në aksin nacional Elbasan Librazh në hyrje të qytetit e Elbasanit. Një person me precedent penal me emrin Aldiron Shehu, i cili më pas është arrestuar nga policia, është vënë në ndjekje të policisë që nga Korçaj deri në qytetin e Elbasanit, por ka arritur të shpëtojë disa postbllokeve pasi nuk i është bindur urdhrit të policisë. Kanë qenë forcat shqiponja dhe ato të qarkullimit rrugor, të cilat këtu pas meje kanë ngritur një postoblok dhe kanë bllokuar rrugën me tela me gjëmba për të bërë të mundur ndalimin e makinës. Nuk ka mundur të dëmtohet makina e personit në fjalë, një makinë me targa greke, dyshohet se kjo makinë ka qenë e blinduar, por janë çar gomat e makinës së policisë e cila ndiqte këtë person. Edhe pse në komunikatën zyrtare të policisë së shtetit thuhet se nuk ka pasur të shtëna marrëzjarri, edhe nga komunikimet e fundit, pak minuta më parë, të cilat ne kemi pasur këtu në vendngjarje me dëshmitarët. Ata thonë se pasi makina e personit që arratisej nuk është dëmtuar nga telat me gjema në rrugë dhe ka vazhduar rrugën e saj, policia është detyruar të hapë zjarr duke bërë të mundur ndalimin e makinës, e cila më pas ka shkaktuar një aksident ku janë përfshirë edhe 3 mjetet të tjera. Përpasoj, 5 persona janë plagosur. Të gjithë dua të theksoj nga lëndimet e përplasjes së makinave dhe jo marrëm zjarri mes tyre edhe një punonjës policie. Personat e plagosur janë të gjithë në spitalin rajonal të Elbasanit, ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Janë këto informacionet që vinë nga vendi i ngjarjes, ne ende nuk dim se përse ishte ky person i kërkuar, pra person me precedent penal. Do të kemi më vonë lidhje të tjera dhe komunikime me policinë e shtetit për të parë se përse akuzohej Aldiron Shehu, i cili bëri edhe të gjithë këtë ngjarje këtu në hyrje të qytetit e Elbasanit, ku plagosën 5 persona, mes tyre një autoshkollë e përfshirë në aksidentën në të cilën ndodheshin 2 kursante, njëra prej cilave shtatzan, por kujtoj edhe një herë që gjendja e të plagosurve është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa personi është arrestuar. Bruna Kërçuku, falenderoj për këtë informacion të përgjithshëm lidhur me këtë ngjarje më të fundit nga Elbasani. Sigurisht një detaje më të hollësishme do të na ndiqni në edicionin e radhës nderuar teleshikues në edicionin e orës 15. Sot në Kosovë është bërë transferimi i pushtetit dhe kabinetit Kurti. Kryeministri në largim Ramush Haradinaj mungonte dhe në ceremoni ishte zëvendësi i tij, Bexhet Pacolli. Përmes një ceremonie solemne dhe në mungesë të ish kryeministrit Ramush Haradinaj, Albin Kurti mori zyrtarisht detyrën e kryeministrit të ri të Kosovës. Për shkak se Haradinaj ka udhëtuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, postin kreu të vetëvendosjes ja dorëzoi ish zëvendës kryeministri i parë Bexhet Pacolli. Pranimi formal i detyrës nga Kurti u bë në ambientet e kabinetit të kryeministrit. Pas kësaj, Kurti pritet të mbajë dhe mbledhjen e parë të qeverisë së re. Gjatë dorëzimit të postit, Pacolli kujtoi atij se Kosovën e presin sfida të mëdha, por kreu i vetëvendosjes e bëri të qartë se nuk e tromp ajo që do të vi. Personalisht nuk do të kursehem për asgjë gjatë këtij mandati, ka thënë Kurti. Konfirmimin e tij si shefi ekzekutivit të ri të Kosovës, Kurti e mori nga parlamenti të hënën. Kabineti i tij do të ketë 2 zëvendës kryeministra dhe 15 ministra.
Vetëvendosja dhe LDK-ja do drejtojnë secila nga 6 ministri, ndërsa 3 të tjerat i takojnë pakicave. Zëvendës kryeministër i parë është Abdullah Hoti, ministria e jashtme i takon Glau Konjuftës, i cili vendosi të tërhiqej nga pozicioni i kryetarit të kuvendit, dhe ministria e drejtësisë i është besuar Albulena Axhiut. Kabineti Kurti nis ditën e parë të punës, por cilat janë sfidat që e presin? Ndjekim materialin në vazhdim. Shumë sfida e presin qeverinë e re të Kosovës të drejtuar nga kryeministri Albin Kurti, thon analistë të çështjeve politike dhe ekonomike. Çështjet më urgjente sa i përket të politikës së jashtme, sipas tyre do të jetë dialogu me Serbinë dhe arritja e një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe juridikisht detyruese. Në rrafshin e brendshëm frenimi i emigrimit të rinjve, zhvillimi ekonomik, rritja e punësimit, lufta ndaj korrupsionit, fuqizimi i rendit dhe ligjit janë vetëm disa çështje me të cilat ekzekutivi kosovar do të përballet shumë shpejt. Analisti i çështjeve politike Artan Muhaxhiri tha për Radion Europa e Lirë se kryeministri Kurti e merr drejtimin e vendit në një moment të delikat për Kosovën, si në aspektin e brendshëm edhe atë të jashtëm. Puna e parë që do duhet të bëjë qeveria e tij, sipas Muhaxhirit, është të ndalojë shpërdorimin e parave publike dhe të nisë rikëmbjen e institucioneve shtetërore, të cilat, siç thot analisti, janë dëmtuar shumë në qeveriset e kaluara. Por ajo do të ketë një tjetër barë të rënd, të rikthejë besimin e qytetarëve tek shteti. Sfidat të mëdha shtohen edhe në aspektin ekonomik. Punësimi e zhvillimi ekonomik kërkojnë zgjidhje, ndërsa plagë e hapur konsiderohet dhe largimi i qytetarëve të Kosovës jashtë vendit. Vitet e fundit, sipas të dhënave të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, ka pasur rritje të emigrimit. Më shumë se 220.000 qytetarë të Kosovës, sipas këtyre të dhënave, kanë emigruar në dekadën e fundit. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. 870 naftëtar protestuan përpara uzinës së naftës në Ballsh pasi kanë 4 muaj pa marrë pagat, që prej mbrëmjes së djeshme ata kanë bllokuar shitjen e shufurit në daljen në 2, rreth 10 kamion të tonazhit të rënd kanë që dje që presin të ngarkohen. Për herë të parë punonësit kërkojnë nga pronari të shlyejë të gjitha pagat e munguara. Në protestat e mëparshme ata kanë kërkuar furnizimin e uzinës me naftë bruto dhe shlyerjen e pagave nga shteti. Ata thonë se që prej 1 janarit është ndërprer kontrata me kompanin Bylis Energy për vazhdimsinë e punës në uzinë. Në Gjirokastër taksa e ndërtesës është ulur këtë vit me gati 40% për të favorizuar investimet. Taksat në zonën historike do të vijojnë të mbeten më të ulta edhe për vitin 2020 krahasuar me zonën e re të qytetit. Do të lidhemi tani me Kristina Fidhi në Gjirokastër. Përshëndetje Kristina, përse është marrë ky vendim? Përshëndetje Monika, unë kam pranë meje Çelietën, e cila mbulon zyrën e taksave në bashki. Më thua Çelieta, pse ka vendosur bashkia të vjel më pak taksa, si e ka motivuar këtë gjë? Ne për herë të parë kemi aplikuar këtë gjë thjesht për të ndihmuar bizneset dhe për të stimuluar investimet e reja në zonën e Gjirokastrës, por edhe për të shtuar numrin e bizneseve të cilat duan të operojnë në këtë qytet. A lidhet kjo me tendencën për të larguar nga ky qark? Po, ne kemi dhe si një lloj bariere për të bërë ndalimin e gjithë këtyre ikjeve, që ky është një fenomen që ndodh kohët e fundit, dhe ne për këtë arsye kemi favorizuar bizneset që janë specifike, si për shembull artizanët e punimit të drurit, të gurit, qëndistarët, gjithë ata persona që kanë një profesion dhe duan që të bëjnë biznes dhe të vetë punësohen në bizneset e tyre. Prandaj kemi marrë këtë lloj mase nga ne. Çfarë takse është ulur, ajo që është më e ndjeshme? Është ulur taksa mbi ndërtesën, e cila ka qenë 300 lek për metër katror dhe ka shkuar 185 lek për metër katror. Do kenë mbështetjen nga ana e bashkisë të gjitha ato biznese, gjitha ato sipërmarrës që kërkojnë që në qytetin e Gjirokastrës të investojnë. Shpresoni ju që të rrisi kjo numrin e bizneseve përgjatë këtij viti? Po, shpresojmë që kjo do ndikojë pozitivisht dhe në të ardhmen për shtimin e bizneseve dhe të investimeve në këtë qark. Faleminderit Çelieta. Monika. Kristina, të falenderoj për këtë lajm të mirë që vjen nga Gjirokastra dhe për nxitjen e sipërmarrjeve atje. Ecim më tej, do të shkojmë në Vlorë.
Në Vlorë ofrohen kurse për zhytje me certifikata ndërkombëtare. Ndjekim në vijim eksperiencën e një turisti belg që u ndal në Vlorë për të ndërmarrë një aventurë në gjirin e Vlorës. Korentini është një turist nga Belgjika i cili po merr mësime zhytjeje në gjirin e Vlorës. Ai po thonte nëpër Ballkan dhe një ndales në Vlorë e bindi të hyjë kësaj aventure. Është një eksperiencë shumë e bukur. Hera e parë dhe u kënaqa. Kjo është një mundësi e mirë për të mësuar. Pas Vlorës mund të shkoj të zhytem kudo nëpër botë me këtë certifikat. Për turistin është ora e dytë mësimore dhe ai është i befasuar nga bukuritë nënujore shqiptare. Vlora është shumë e përshtatshme për scuba diving. Shumë tuaj dëshirojnë të vinë të vizitojnë vendet e pa shkelura, që mund të quhen të pa kontaminuara që gjenden në zonën tonë, në Vlorë. Vlora mund të quhet mbretëresha e zhytjes për Shqipërinë. Kemi shumë vende ku ka mbetje historike. Të gjitha speciet e mesdheut gjenden. Peshkimi jashtë etikës së peshkimit është problem aktualisht në të gjithë territorin dhe mbetjet. Në fund të kursit, turisti do të certifikohet me certifikatën madhi, e cila do t'i mundsojë atij të drejtën e zhytjes 12 metra në ujë. Eksplorimi i anijeve të fundosura dhe bukuritë nënujore këtë ngjirin e Vlorës në një pikë mjaft të kërkuar, edhe pse shpesh gjatë notit mbetjet plastike që gjenden në ujë i shqetësojnë turistët dhe zhytësit. Koronavirusi ka marrë një jetë edhe në Hong Kong, ndërkohë që numri i viktimave shkoi në 425. Hong Kongu raportoi vdekjen e parë brenda territorit të tij nga koronavirusi. Ky është rasti i dytë që nga sëmundja e rrezikshme shënohet një viktim jashtë Kinës kontinentale. I pari ishte një pacient në Filipine i cili e ka vizituar qytetin Wuhan, ku mendohet të jetë epicentri i virusit. Numri i përgjithshëm i infeksioneve në Kinë u rrit sërish duke mbritur në më shumë se 20.000, ndërsa bilanci i vdekjeve tani tregon 425. Raste të reja u raportuan në Shtetet e Bashkuara, përfshirë dhe një pacient në Kaliforni, i infektuar përmes kontaktit të afërt me dikë që e kishte marrë virusin në Kinë. Ekspertët thonë se valja epidemike nuk po vjen duke u zbehur. Presim të kemi më shumë raste të përhapjes së virusit nga njeriu tek njeriu, tha Nancy Messonnier, nga Qendra Amerikane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve. Virusi transmetohet përmes grimcave që lëshohen nga kollitja dhe të shtima. Periudha e inkubacionit të tij besohet se zgjat nga 1 deri në 14 ditë, ndërsa ka të dhëna të forta që tregojnë se njerëzit mund të jenë bartës edhe pa shfaqur asnjë simptom. Sipas ministrit britanik të shëndetësisë Matt Hancock, njerëzit duhet të fokusohen kryesisht tek larja e duarve, sepse ka më tepër efekt se sa maskat. Hancock u shpreh se numri i infektimeve nëpër botë po dyfishohet çdo 5 ditë. Përhapja e këtij koronavirusi në vende të ndryshme të botës po ndikon edhe në tregun e naftës. Prodhuesit më të mëdhenj të naftës në botë duhet të përgatiten të zvoglojnë prodhimin dhe kjo për shkak të koronavirusit vrastar që nuk po arrihet të frenohet. Përfaqësuesit e OPEC dhe aleatët e tyre pritet të takohen këtë javë teksa shtohen thirrjet për veprim në mbështetje të çmimit të naftës. Nafta e përpunuar Brent mbërriti nivelin më të ulët të kuotimit pasi ra me 20% nga maja ku vendos në muajin shtator. Po përse epidemia ka një ndikim kaq të madh në tregun global të energjisë? Koronavirusi i ri u shfaq në kohën kur Kina përgatitet të kremtonte vitin e ri hënor. Pushimet e festave u zgjatën, në pjesën më të madhe të vendit janë vendosur kufizime të rrepta udhëtimit dhe zyrat e dyqanet mbeten të mbyllura. Kjo do të thotë se importuesi kryesor i naftës bruto në botë, që konsumon zakonisht rreth 14 milion fushi në ditë, ka pasur më pak nevojë për naftë që të vinte në punë makineritë, automjetet e timbante dritat ndezur. Shpërthimi epidemik nga ana tjetër pritet të ketë ndikim të madh edhe tek ndërtesat për karburantët e avionëve, sepse linja ajrore në mbar globin i kanë pezulluar fluturimet me Kinën. Edhe kufizimet brenda vendit gjithashtu nënkuptojnë reduktim të numrit të fluturimeve. Shkalla e rënjes ka tronditur industrinë e energjisë, sipas analistit të naftës me bazë në Chicago Philip Flynn, i cili tha se nuk kemi parë një event shkatërrues të kërkesës në këtë nivel dhe që lëviz kaq shpejt. Bloomberg raportoi këtë javë se konsumi ditor i naftës së papërpunuar në Kinë ka rënë me 20%, ekuivalenti i nevojave për naftë të Mbretërisë së Bashkuar dhe Italisë të marra së bashku. Brukseli po përpiqet të zbusë Francën në lidhje me zgjerimin. Brukseli ka parashtruar planet e tij që synojnë ta zbusin rrugën e zgjerimit të BE-s, duke i shtuar njëkohësisht vendeve anëtare fuqinë për të ndaluar ose kthyer mbrapsht bisedimet e pranimit në përgjigje të shqetësimeve të paraqitura nga Parisi dhe disa kryeqytete të tjera të Europës. Drafti, të cilin ka mundur ta shohë Financial Times, e merr shtysën nga diskutimet që ngjalli vetoja e Francës për çeljen e bisedimeve të antarësimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut.
Dokumenti i Komisionit Evropian i cili botohet këtë javë bën gati skenën e një betejë të mundshme mes vendeve anëtare për t'i dhënë më në fund të dy shteteve dritën jeshile të nisjes së negociatave. Drafti i Komisionit për zgjerimin i pranon thirrjet e forta të disa anëtarëve, por edhe ato të aspirantëve të Ballkanit Perëndimor për anëtarësim në BE, duke u fokusuar tek nevoja e një qartësimi më të madh se çfarë pret saktësisht Brukseli prej aspirantëve dhe cilat janë pasojat e përmbushjes ose dështimit të testeve të tij. Aty thuhet se hapat prapa apo vonesat në reformat e kërkuara mund të çojnë drejt bllokimit të bisedimeve ose edhe në rihapjen e kapitujve të mbyllur. Drafti gjithashtu bën thirrje për stimuj të përmirësuar për vendet aspirante që kanë një performancë të kënaqshme, duke përfshirë këtu shtimin e fondeve dhe investimeve, si dhe një integrim më të ngushtë me politikat e BE-s, tregjet dhe programet në fushat ku është bërë përparim. Emigrantët në ishullin e Lesbosit në Greqi protestuan kundër rregullave të ashpra të azilit, ndërsa policia u detyruar që të përdorë gazin lotësjellës. Policia në ishullin grek Lesbos përdori gazin lotësjellës ndaj qindra emigrantëve që protestonin kundër rregullave më të ashpra për azil. Me pankarta në të cilat shkruhej fjala liri, rreth 2000 persona protestuan jashtë kampit të mbipopulluar të Morias. Protestuesit marshuan për rreth 7 kilometra drejt portit të Mitilenit, por u bllokuan nga policia jashtë qytetit. Një vonim i tepruar i aplikimeve të bëra tashmë dhe vonesat në procedurat e azilit në përgjithësi kanë bërë që të rritet zemrimi mes emigrantëve, pa përmendur këtu dhe kushtet e këqija në kampet e mbipopulluara. Pas vitesh vonesa proceduriale, Greqia tani përballet me rreth 90.000 aplikime për azil ende të patrajtuara. Në 2019 Greqia u bë porti i parë i hyrjes për emigrantët dhe refugjatët e nisur drejt Evropës. Qeveria është stërmunduar të menaxhojë fluksin, duke mbajtur shumë prej emigrantëve në kampet e tej mbushura në ishujt grek në Egea afër brigjeve turke. Më shumë se 40.000 azil kërkues gjenden aktualisht në 5 kampe ku kapaciteti zyrtar është për vetëm 6.200 persona dhe kushtet janë ekstremisht të vështira. Kryeministri konservator Kyriakos Mitsotakis ka shpërsuar qëndrimin ndaj azil kërkuesve dhe po përpiqet të përshpejtojë riajdhësimin e atyre, aplikimet e të cilëve janë refuzuar. Prej disa muajsh kupola e sportit shqiptar, Komiteti Olimpik ka përfunduar në dyert e prokurorisë për shkak të akuzave për abuzime me financa që presidenti Viron Bezhani i ka bërë sekretarit të përgjithshëm Stavri Bello. Një ngërç në vitin olimpik të sportit shqiptar që pritet të zgjidhet më datë 9 shkurt, kur është përcaktuar dhe zhvillimi i asamblesë së përgjithshme të jashtëzakonshme. Ndjekim Endi Tufër. Unë mendoj që është një konflikt of power, nëse e quajmë pra konflikt për pushtet. Pasi kanë bashkëqeverisur për 7 vjet organi më të lartë të sportit në vend, Komitetin Olimpik Kombëtar Shqiptar, Viron Bezhani si president dhe Stavri Bello si sekretari i përgjithshëm, jo vetëm janë përballur në dyert e prokurorisë, por edhe me një lumë akuzash e abuzimesh ndaj njëri tjetrit. Asnjëri nuk e ndjen veten mirë kur ky institucion shkon në dyert e prokurorisë. Megjithatë, për disa muajsh betejë mes presidentit, sekretarit dhe kryesisë është ndezur. Është një president që do të bëjë siç do vet, madje do të bëjë edhe detyra administrative, kujton se është drejtor ndërmarrje, ndërkohë që nuk e ka këtë kapacitet. Ne e dinim se ishin pak lek në Komitetin Olimpik, ky mund të ishte edhe fajim, sepse gjithmonë nga sekretari dëgjoj fjalë që $100.000 janë, kur shohim sot që janë me $650.000, kjo është një turp. Faktikisht ajo që është më negative është bllokimi të gjitha nga ana e presidentit në mënyrë të njëanshme të gjithë financave të koksit. Edhe një sponsor që ne përpiqemi ta gjejmë ta atakosh në ato forma si që atakon, për s'ka pik në informacionit. Ka dy gjëra për mendimin tim, ose se di se ku ndodhet, s'ka orientim fare, ose pasaj gënjen. S'di si të shpjegoj ndryshe. Bursat e sportiste, ai ka shpërndar mirë në muajin dhjetor, pra ato që do t'i merrte qirisator, këta e kanë marrë në dhjetor. Pra një veprim mjaft i turpshëm. Më 9 shkurt kohësh do të zhvillojë asamblenë e përgjithshme të jashtëzakonshme, ndërkohë që Viron Bezhani drejton Komitetin Olimpik prej 7 vitesh, ndërsa Stavri Bello prej 23 vitesh është sekretari i përgjithshëm i kupolës së sportit shqiptar. As nuk diskutohet që unë kam mandatin tim si president, por unë dua që edhe kur tike nga president Lëgu, sepse kuptohet një ditë do ta dorëzoj, kur tike me mendimin që paktën bëra diçka pozitive për sportin. Për sa kohë jam i akuzuar, nuk mundet largohem pa u pastruar, njëri që edhe pastaj nuk është qëndrimi, nuk është kusht
gjithkush i ka mundësitë e veta në një vend tjetër, në qoftë se kam qëndruar se vetë ky president ka propozuar dhe bordi më ka zgjedhur, se e ka marrë në forma apo mënyra të tjera të pamerituara. Informacionit.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Informacionit.tv, të parët për shqiptarët. YouTube po aplikon disa rregulla të reja që kufizojnë desinformimin. YouTube njoftoi se do të heqë video që lidhen me zgjedhjet dhe që janë të manipuluara me qëllim të mashtrojnë votuesit. Ky hap është pjesë e përpjekjeve të kompanisë për të frenuar dezinformimin në internet. Firma në pronësi të Google tha se duke marrë masa të tilla, po përpiqet të bëhet një burim më i besueshëm lajmesh dhe të nxjisë një debat të shëndetshëm politik. Lizzie Miller, zëvendës presidente e YouTube për çështjet e qeverisjes dhe politikës publike, sqaroi në një postim në blogun e saj se standardet e YouTube ndalojnë përmbajtjen e manipuluar teknikisht në një mënyrë që mashtron përdëruesit dhe mund të përbëjë një rrezik apo dëm serioz. Praktika e re ndalon përmbajtjen që synon të mashtrojnë njerëzit në lidhje me votimin ose proceset e regjistrimit. Masat e fundit vijnë në klimën e shqetësimit në rritje për ta shtuquajtur video deepfake të ndryshuara duke përdorur inteligjencën artificiale, e cila mund të krijojë ngjarje me pamje të besueshme, por edhe falsifikime të cekta, që përdorin teknika të thjeshta për të mashtruar shikuesit. Këtë muaj doli në Ankant në Paris një version i Mona Lisës i bërë me kube të Rubikut. Kubet e shpikura nga skulptori hungarez Emo Rubik gjysmë shekulli më parë. Një version i Mona Lisës i bërë me kube të Rubikut pritet të shitet në një Ankant për një shifër prej 150.000 eurosh për të dalë në Çekips në Paris këtë muaj. E bërë me 330 kube Rubiku, nga artisti francez Invader, i famshëm për figurat e tij keramike, pushtuesit e hapësirës, vepra është quajtur Mona Lisa e Rubikut. Kjo është e para e një serie punimesh në të cilat artisti ka rikrijuar disa prej pikturave më të famshme në historinë e artit, me kubet e Rubikut. Invader, emri i vërtetit të cilit është Frank Slama, pretendon se ai po hedh themelet e krijimit të një lëvizjeje të re artistike, të quajtur Rubik Kubizëm. Ai ka vendosur veprat e tij në muret e galerive të më shumë se 33 vendeve, e madje ka What is going on, guys? My name is Bucky Roberts and welcome to shikojnë ato. Mona Lisa e Rubikut do të dalë shpejt në shitje në Champs-Élysées në Paris, si pjesë e një ankandi në të cilin do të jenë të pranishëm edhe disa prej emrave më të mëdhenj të artit të rrugës. Invader e ka krijuar Mona Lisën e Rubikut në 2005 dhe gjatë. Ai ka vijuar dhe me kryeveprën e Edward Monet, drek mbi bar, si dhe me origjinën e botës nga Gustave Courbet, dhe ato me kubat Rubikut. Vet kubi, një objekt kulti në vitet 1980, është shpikur nga skulptori hungarez Emo Rubik si një mjet mësimor për t'i shpjeguar format tredimensionale studentëve të tij të arkitekturës. Një bankier ka habitur të gjithë sepse fitonte 1 milion pound në vit, por u pushua nga puna se vidhte ushqimin e kolegëve. 31 vjeçari Paras Shah fitonte 1 milion pound në vit nga puna e tij si bankier, por u shkarkua me turp pasi u kap duke vjedhur sanduiç nga menca e stafit. Lajmin e raporton Financial Times, i cili shpjegon gjithashtu se kishte pasur një seri akuzash për vjedhje ushqimi ndaj kreut të sektorit të letrave me vlerë për Europën, Lindjen e Mesme dhe Afrikën. Në fund banka u detyrua të marrë masa. Veprimi i tij duket i vështirë për t'u shpjeguar pasi Shah konsiderohej një prej bankierëve më fitimprurës të kompanisë. 31 vjeçari me zyrat në Canary e Harf në lindje të Londrës kishte arritur t'i rriste shkëmbimet në City Grouping që 2 muaj pas punësimit. Ai kishte përfunduar studimet në Universitetin e Bath në vitin 2010 për ekonomi dhe kishte punuar për 7 vjet për bankën tjetër të njohur HSBC, përpara se t'i bashkohej City Groupit në 2017 dhe duket se nuk shpenzonte pak. Fotot e tij në Facebook tregojnë se shijonte pushime egzotike përfshirë Machu Picchun në Peru. Duket se Shah nuk është bankieri i parë që e gjen veten në një situatë poshtëruese për sjellje të pahishme. Banka japoneze Mizuho Bank pezulloi nga puna një bankier në Londër në 2016 pasi u kap duke vjedhur 5 pound nga çanta e një kolegu. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më pafshim.